Sektori për punë të brendshme në të tofë ka filluar me takimet e planifikuara me shoqatat e gjuhetarve në rajonin e Polokut. Me këtë rast, pjestarit e policisë së sektorit për punë të brendshme në të tofë, nga njësia për preventiv, kam vizituar shoqatat e gjuhetarve ma alishar në të tofë dhe kam biseduar me përfajsuesit e tyre për sezonin e rritë të gjuhetis e cila këtë vit nuk fillon si zakonisht. Si pas policis këtë vit, se zoni gjuetis ka filluar më një shtator për shkak të murtajes Afrikanet të kderat. Nga policia njoftojnë se në takimin me shoshatën e gjuetarve, është potencuar edhe nevoja që të respektojt ligji për gjueti dhe ligji për armë, sidomos në mënyre në gjuetis, mbajtje në armës së gjuetis e kështu me radhë. Përfajsuesi të shoqatës së gjuetarve ma lisharë nga në tjetër si problem, kam potencuar dalje në gjueti të individeve pa leje adekuate, ose me push gjueti pa leje për armë. Nga në e policis, bëjt e ditur se në këtë takim, përfajsuesi dhe shoqatës e gjuetarëve ma lishar janë njoftuar me implikimet nëse në periudën e artëshme nuk respektohen ligjet në fuqi. Në të artëme, takimet e këtila do të ketë edhe me shoqatat e tjera nga rajoni i pologut.